ky popull shkon pasatni që tall me nderën. Kshu është shprehur ose ka thënë Muslim Urizi? Ju si e mendoni? A zonja, si e mendoni? Qa ka thënë Muslimi, e din ata edhe... Kim pyet më qa pyet e ke për mu? A i ka thënë gjenë tjera. Po për këtë, si e komendoni të? Ka thënë, kur thot a i Rama që kjo është kali, unë jam krye kali. Po kur është femër e qa dojë thot, pel? E mora veç. E. Muslim Urizi. Po pra, vrapon pas atyre që talin me nderen, a shë vërtet jo? Po. Shumë e vërtetë. Po pse tha ky Muslim Urizi që ne jemi popull që vrapojmë pas atyre që tallin me nderën? Ne vrapojmë pas atyre që tallin me nderën. Jo, nuk është problemi aty që ne vrapojmë. Ne çdo njeri i shef interesin e vet, mbi të gjitha, pastaj interesi përgjithshëm. Ktu dal ka i llafi që thet i Muslim Urizi po, që tallin me. Kështu është, ashtu e vërtetë është ajo, sepse politikanët janë ose gjejnë që të talën në këtë popull, pa nëjë që kjo është të talën me bëdhë, a i Muslim Urizi, a i Muslim Urizi i bje lërgë, dhe më fleti që i këshu, po i ka... Ka dhe kokës i bje, ja? Po i bje, i bje. Pra ti talësh me mu, unë të duha ty. Po, jo të gjithë popullin. E bra? E bra. A së zem dhe kokë, pa bra? Unë të jetë ekzempljarë të tjilë që shkojnë mas atyre që e talën, një përqinja jonë ato, po me siguri ato nuk na sillen e gjë të mirë. Kështu që ne jemi me Amerikën, shoqërsia jemi me Amerikën, na mori Amerika, e do të jemi gjithmonë, nëse dorim me qenë kom dhe vend i nderuar dhe vend i zhvilluar. Populli shqiptar është popull i zgjuar jo në Evropë, mund të them edhe në botë. Jam dakord. Por jemi të shtypur në politikan. Neve tha vrapojmë pas atyre që tallin me nderën. Është është saktë jo si jo është shumë e saktë dhe është shumë e dishme kjo dhe populli ka dëgjuar shumë gjëra por nuk shpreh. Populli jonë thash një popull që vrapon pas atyre që tallin me nderën. Unë nuk pajtohem me këtë. Mas unë s'pajtohem kur. Po pse e ka thënë apo? Ai është mendimi i tij. Është mendimi i tij, po e bazon diku si mendim apo thjesht? Absolutisht s'ka asnjë bazë. Populli dhe gjithkush të gjykojë më të drejtën. Do të thënë se ku të mbështetem? Të mbështetem ka aji që ecë në supazojnë për pana, apo ka aji që do vinë pushtet për të mbrojtur veten. Për të mbrojtur veten. Ne jemi një popull që na tërheqin për hunde, si me thënë, sepse kur është puna për të drejta tona, neve nuk na dëgjon asnjë, ndërsa... Nuk qohemi. Hë? Nuk qohemi, po. Ndërsa kur është puna tani për votime, na kërkojnë, na ngjiten, ku je, ku si je, duan ndoshta dhe informacione të ndryshme që ne të përshtatemi me ata, të cilët kanë anën më të madhe për të fituar. Paria mendon vetëm për vete mendoj unë. Nuk ka vlerësim. Që ti të marrësh vlerësimin ashtu siç je ti. Vrapon Muslimin mas atine. Jo, populli thon. Po. Po të gjithë kanë tallë mendere me popullin shqiptar. Dhe populli shqiptar është ignorancë, s'po e kupton fare se do të tallë vetëm mendera. Prandaj ikin njerëzit nga Shqipëria. Pra ka një farë të drejtë, thoni ju. Patjetër. Jo, më ne dim shqiptarët din të votojnë, e kupton. Por shqiptarët besojnë më tepër ato që gënjen më tepër. Ne jemi një popull që na pëlqen të gënjehemi. Po, kush gënjen më tepër, atij i japim votën.